Në ditlinin e poetit ton kombëtar Agjërgj Fishta nga Bashkia Lezhë, Homeri, letrave shqipe u përkujtua në trullin ku lindi përmes ndarjes së çmimeve në prozë, poezi dhe memorialistik që mbajnë emrin e këtij kolosi të letërsisë shqipe i pagzuar që në krye të herës sindera gjallë e kombit të vet. Në këtë edicion, ku morën pjesë 22 autor nga e gjithë Shqipëria, juria përzgjodhi si fitues të këtij konkursi kombëtar Durim Thaçin në prozë me librin Liçenin e mes të detit, në poezi Arben Dedjen me librin Italian Job dhe në memorialistik Fran Okullin me librin Fjalori i Gjergj Fishtës. Juria e përbërë nga shkrimtari Stefan Çapaliku, kryetar dhe antar, redaktorin Suela Bala dhe shkrimtarin Duodedaj, kanë vlerësuar për punën e tyre me çmimin e karrierës autorit Zia Çela për kontributin e tij në pasurimin e prozës së shkurtër e të gjatë shqipe, si dhe poetin Rudolf Marku për mesazhet e stilistike në poezisë së tij. Në këtë konkurs të letërsisë krijuese letrare, Ushprehnëse Lezhë vazhdon të jetë një nxitëse në letërsi dhe çmimet e tilla janë vlerësim për çdo autor. Shumë faleminderit juris, shumë faleminderit Lezhës. Vi tani në një moment knajsie të madhe, e përgjithsie. Vargjet e këtij libri janë shkruar në mërkim dhe në gjuhën shqipe. Pas buzëqeshjes dhe rënies së tyre fshihet madh dhëmbje e dashuri. Ndjenja universale që më vjen mirë që... Vlerësimin special unë e kam për bashkinë Lezhë dhe për kryetarin e saj zotin Pierin Nërëm, i cili ashtë e themegojë plët, themeluesi i këtij çmimi. Falenderoj bashkinë e Lezhës e qytetit tim, në mënyrë të veçantë zotin Pierin Nërëm, i cili më them që ka bërë për kulturën shqiptare, jo thjesht për kulturën e Lezhës, ma tepër se çka bërë ministria. Për kryetarin e bashkisë Lezhë, zotin Pierin Nërëm, ky qytet vazhdon të jetë muzë frymëzimin e letërsi dhe nuk mund të mungojnë vlerësimet për shumë autor, kur, nga ana tjetër, sot flitet për një personazh të jashtëzakonshëm si Fishta, që është bërë, jo vetëm i dashur, por dhe i kuptueshëm për të gjithë. Gjithu që na keni ndërruar pra me pjesëmarrjen tuaj sot, ta shikoj emrat të mëdhej këtu, që unë i kam parë, i kam lexuar disa, dhe ndjem jashtëzakonisht i emocionuar se kjo sallë nga vit në vit po merr për masa më serioze. Por ajo që më vjen mirë është se kanë filluar ta përkthejnë edhe mëna Shqipërisë. Ta përkthejnë mirë dhe ta kuptojnë. Sepse ajo problematika që mendoj unë ka qenë që Fishta ka shkuptuar mirë mëna Shqipërisë. Tash po shoh edhe nga jugu, shoh edhe nga miset shqiptare, shoh shumë vetë që e kanë për zemër dhe vazhdojnë ta lëmtojnë. Ne si bashki e kemi vlerësuar këtë konkurs. Dhe vetë niveli i jurive që kanë marrë pjesë këtu është një vetë shumë i lartë. Dhe unë duhet të falenderoj të tre antarët juristë, të cilët janë personalitete në fushën e letërsisë dhe kanë bërë një punë të jashtëzakonshme, ku ne bashkia kemi qenë komplet jashtë. Në ndarjen e çmimeve Agjërgj Fishta në letërsi për vitin 2022 morën pjesë shkrimtar, poet e studiues të letërsisë, ndërsa aktiviteti u shoqërua edhe me interpretim të vargjeve poetike nga krimtaria e Fishtës.